Fillojtë konflikti midis vëllezërve Princi William shpërthen kundër Meghan Markle. Princi William dhe Princi Harry nuk kanë një marrëdhënie të mirë. Daily Mail ka raportuar se një deklaratë fundit e Princit William për Meghan është bërë shkak. Gjatë një bisede mes miq pas funeralit të Princit Philip, ai ka quajtur Meghan një grua të mallkuar. Por shikoni mënyrën se si kjo grua e mallkuar trajtoi stafin tim pa mëshirë. U citua William të thoshte nga një burim mbretëror për gazetën britanike.